Zotë Gjaferi, sot i pranishëm në skuadrën e basketbollit, ka lajme treja për zhvillimin e rrecurimit të skuadrës së klubit? Unë duhet sharon pak më gjatë, lidhe me këtë problematikë faktikisht si është në lidhe me basketbollin. Unë që në muajin shtator kam bolle thire publike herë mas here që të afrohen te basketbolli investitar sponsor, sepse duhet pas parasysh angazhimet e mia në fushën e futbollit, por gjithashtu në biznesin, jetën personale, janë të shumta dhe ka qenë një munges e vazhdushme mos vëmendje tek basketbolli dhe mos dedikimit dhe ti procesit dhe sigurisht skuadra ka pas rezultate jo të mira, madje shumë të qija me ndajune dhe nuk ka performuar ashtu si duhet me gjithë investimet që kam bërë duke marrë disa lojtarë të huaj. Problematikat kanë qenë të vazhdushme duke filluar nga heqja e trajnerit të Milatovic, pastaj edhe me trajnerin Bërdica nuk pati ecurit mirë. Dhe erdhme në momentin të shmo që une publikisht kam deklaruar dorëheqjen e parë vërkushme, siç e përmenda më përpara, për arsye të angazhimeve, për arsye të mos dedikimit ndoshta drejt sportit. Me thënë drejt është një keqardhje për mua sepse janë disa vite të mira që kam investuar dhe jam munduar të bëj maksimumin për ta ngrit basketbollin nivelet më të ulta. Por edhe angazhimi im te futbolli ishte në këtë formë që nuk ishte mundësia për të vazhduar me tej. Plus duhet të theksuar se është edhe një ligj i veçantë tek ligji i sporteve, i cili e specifikon në mënyrë eksplicite që brenda dy federata mund të ketë konflikt interesit për vazhdimin e pozicionit tim si president i basketbollit dhe si president i arshëm drejt finalizimit të procesit privatizimit si president i futbollit. Rrezikon rënjen skuadra? Ne më një herë kemi bërë një takim, unë kam bërë disa herë takimin me anëtarë të shoqatës, të cilët janë emrat të mëdhenj të basketbollit Shkodrës. Sigurisht është edhe ish presidenti Sokol Dibra, i cili ka dhënë një kontribut 15 vjeçar të padiskutueshëm të basketbollit. Dhe kemi dëshirën e mirë, kemi vullnetin e plot. Sigurisht është edhe pjesa emocionale që na lidh me basketbollin, edhe ato unë duhet t'i falenderoj përzemërsisht, sepse me të vërtetë janë disa njerëz të përkushtuar shumë drejt basketbollit dhe kemi bërë disa analiza të mbrëmshme dhe mendoj që kemi arritur në një konkluzion të mirë për të ardhmen e basketbollit. Mendoj se shumë shpejt do të jetë emri i presidentit të basketbollit të Vllaznisë, ekipi kemi bërë disa rregullime, ndoshta kemi larguar tre lojtarë amerikanë që ndoshta nuk kanë qenë vlefshëm për vazhdimin, por kemi marrë disa të tjerë. Unë do vazhdoj ta mbështes sportin e basketbollit si sponsor, do vazhdoj të mbështes djemt me aq sa kam mundësi, po përsëri edhe herë kemi emra të mëdhtë të basketbollit të cilët janë duke u munduar për të dhënë kontributin për ta marrë gjallë basketbollin Shkodër. Gjithashtu duhet falënderoj edhe profesorit trajnerin e shumë Bledar Gjeçaj, i cili u shpreh gaçën këtë moment për ta rimorë ekipin dhe unë jam optimist se ekipi shumë shpejt do të ngrihet aty ku duhet. Ka patur komente të shumta, ky largimi juaj ka ngjallur një lloj frike tek vllaznia e futbollit. Kanë sepse tremben çop skuadra por edhe njerëz. Pyetja shumë e saktë, unë siç e përmenda më përpara, kjo është dorëheqje, është një akt faktikisht më i drejtë sepse mungon përkushtimi drejt basketbollit dhe për këtë arsye unë kam luajtur ndërheqjen dhe sigurisht fokusi është tek futbolli dhe mendoj aty do kemi kohën të tregojmë se do të bëjmë gjëra shumë të mira. Jo, por më çfarë shikohet do të zaferë një largim me keqardhje nga drejtimi i basketbollit? Absolutisht, sepse unë kam filluar këtu dhe me të vërtet basketbolli është një sport shumë i bukur. Duhet theksuar se ligjet aktuale nuk japin asnjë mundësi të biznesit për të apo incentiv për të investuar në sport dhe unë kam sakrifikuar shumë faktikisht të pranukja dhe sigurisht që ka i keqardhje sepse është një projekt i cili jam munduar me gjithë mishë e shpirtë për të ngritur aty ku duhet, por për theksë edhe herë unë do të qëndroj pranë dhe do mundohem të ndihmoj maksimalisht edhe në vazhdimësi si sponsor. Kanë gjallë frikë për një largim të mundshëm edhe tek futbolli ishte? Shikoni, kemi të bëjmë me dy struktura komplet të ndryshme. Kemi të bëjmë me një shoqatë basketbollit, i cili me mirëkuptimin e anëtarëve të saj, unë jam zgjedhur president. Kemi të bëjmë me një komplet sport në Shqipëri që trajtohet në formë ndryshme. Vllaznia e futbollit është shoqëni aksionere. Unë aty
kam ble aksionet e ekipit dhe sigurisht ka një formulë krejt tjetër futbolli me basketbollin. Kështu që mendoj se kjo nuk ka asnjë pikë përbash, ndoshta pyetja dhe asnjë pikë përbash edhe e ardhmja. Faleminderit.